Përfshirja e rindërtimit të rrugës Lek Dugaxhini që ndodhet pas teatrit Mixheni në fondet e investimit të Bashkisë së Shkodër për vitin 2026 është kërkesa kryesore e qytetarëve të kësaj zone. Ata i bën thirrje kryebashkiakut Benet Beci që të vijë personalisht dhe ta inspektojë rrugën e cila sipas tyre ndodhet në një gjendje të papranueshme për një zonë qendrore të qytetit. E ftojmë kryetarin e bashkisë na shohin i fije i sy pakten se meritojmë se në teatrit Mixheni për hir ton këtyre banorëve. Se është shumë i degraduar rruga, edhe kur bjen i pikë lëçi, këtu bëhet përmytje e madhe. Jo faleminderit shumë për kronikën e herë. Qytetarët kujtojnë se rruga është rikonstruktuar rreth 15 deri në 20 vite më parë, duke nisur nga kolektori kryesor i shkakimit të ujrave, pusetave dhe më pas asfaltimi. Por sipas tyre puna është kryer pa cilësi, çka ka sjellë degradimin e shpejtë të saj. Sot rruga është plot gropa dhe gjatë dimrit, sidomos çarkullohet me shumë vështirësi dhe me automjete. Shumë shqetësim sepse ka degradu jashtëmatuar, më thon drejt. Ka nevojë për i dorë riparima, diçka me kap dorë, i bëjmë thirrje bashkisë. Na shikojnë fije pak, si në teatrit Mixheni. Jena në mes Shkodrës. Punimet cilësi adopt. Kjo rrugë në zemër të qytetit të Shkodrës përdoret si çdo ditë nga mijëra qytetarë që banojnë në të dy anët e saj. E rindërtuar vite më parë, ato kanë ngritur vazhdimisht shqetësime në media, sepse puna nuk është bërë me standarde të duhura. Sa ka pasur dhe raste tensioni e madje dhune ndaj njëri tjetrit prej denoncuesve. Ato kërkojnë që rruga Lek Dugaxhini të përfshihet në planet prioritare të investimeve të Bashkisë Shkodër dhe riparimi i saj të mos shtyhet më tej.